Dal thash në qytet, shkoj thash në një lokal, ta pi thash do një kafe, do një mik vjetër, naj hall, naj dert. Thash t'ja marr vllavit kerrin, mos shkoj në kom. Veç kum hyp në golf dysh. Pe shof kerri, po livrit, ty bistik farë. Vum, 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 po livrit. Thmijat mahallës, sho qi, qi të ndytën. Ishin konë tu e shty. Ata por dit pe shtyshin, ishin mësue. Po thash, po qështu be shko vendit e parave. Hallall ju koft, po thash rrofshni be ju, rrnoft Amerika, NATO, e kitë malla jeme. Sa u gëzova, U avllun xhamat e kerrit. Thash ta lishoj nxemjen, s'po bon e kishin prish. Ai thash ta çeli xhamin. Shka me pa be në xham që ka shtrafsigerin. E kum qel derën qashtu që e vozni derën qel. A e ki vrejt, ku jem mas në zorë, këshyrë dhe një kamë dhe një muzikë. Thash ta lishoj zonin radios. Pe shof një kabëll te pasqyrja. Piruni aty mi majt valt ma mirë. Po unë e vllavit tem me në mujtë me i kum qu pare. Jo golf dysh, po golf 5 me kish ble.